A jam shtrin që të pritë derobën, po s'po vjen pahiri në protest. Po ja, duket se ka dërma në kry protestat, nuk erdh. Shumë kena prit, sa lavdatën ja kena dhonë, na bo, sa bo, sa. Po shka më dhem një veteran, një pikturë për Edi Ramën që e kish vizatu, e kish nreqe, e kish qitë ato komandant Edi Rama, u që ky nalte. Thash, qysh sa ka naj me marrë, vetë kështu ndurë, po ja la atita ta lanë ballës. Ma dhem t'i kënok të vëllaj. Nejse, nashta vjen nesër burr, po s'ka të pas vakt Edi Rama se a kon të marrë me atë rezolutën që votoj prom. Jo bërë konra pas ka votu, si pas ka votu kështu. Ai ha harrova, unë e kesh të falenderu, se këta të PDK-s kishin harru me falenderu Edi Ramën, se e falenderutën shumë për shumë sene, po kishin harru me falenderu që se ka votu dje atë rezolutën për gjenocid. Për krejt senet e kishin falenderu, ama për qaton se kishin falenderu heq. U merr pak keq, me siguri kanë harru, jo se kanë bë me qëllim, po harron bë njeri. Po nëse muj nesër me dal me komunikatat PDK-s, edhe me falenderu që se ka votu, nuk është kur gjanë keqe, jo, me çfarë. Sen heq. Se ka votu, se ka votu, s'don me votu, mor. E me zërë të s'munësh me shni me votu. Kërkon. Jo. Ta këqyrëm, tash nesër shka po thojnë të atë PDK-s. Jo. O kada kadale. Për këqyrë është të përjashtë mos po vjen Edi Rama, po ja se ka në men me orë në këtë. Ko me di ku është në Beograd, me siguri ka shku. Te vllavi. Pe e vllau ka ai, një 200.000 herë i ka thonë vlla, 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 Vučićit, ai vlla gjakit e ka ato. Ja, pa ato, besa bes, besën, ja kom dhonë me Vučićin, vlla du me konë. Shtu ja kënoj këtë kongën Edi Rama. Po nëse nashta vjen edhe pak, me siguri, unë nis po pale ku për Beogradit s'ka pas aeroplan direkt për Tiranë. Po nesër mas nesër vjen. A kryesore talentin e kish qu. Ja, ato e kish qu. Qa jo, mëse është e talenti ato për tjerë, nuk është shumë me rëndësi. Jo, veç fa. Këtë sa dhe ka përcejnë. Nëse unë e përpjell një dy qaje, s'to për pres mos për vjen, po në që se s'vjen valla marrë i kuft. Se për me, pa lidhe, edhe krejt të që më Kosova të thonë Edi Rama, po vjen protest, po vjen protest, ai nuk erdh. Për me pesu u tregu. Pse mos me ardhë? Na kena prit burr. Krejt Kosova, këta veteran, ta shefat, jo veteran, se veteran nuk lodhen për Edi Ramën, po këta shefat e organizatave të UÇK-së. Para dy java e ka nisë, Edi Rama ka me ardhë, ka me majtë fjalim ato, s'dy shka thëshin si sene. Thesha, inshallah vjen, inshallah vjen, po ja nuk erdhë. Mërzi e madhe. Tash me nis në qaj, qëto me pi, pa, shka me bo tjetër. Më nëzej se prit, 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 u mërdhim, mor. U mërdhim, u mërdhim, u mërdhim. Nëse na kryesore e kena falenderuar, edhe pse s'ka ardhë ai dhe punë të veta, nuk është punë e jona. Na tonën e kena kry, e kena prit, vendin ja kena lanë ato bosh përpara, edhe për fjalim ja kena lanë një 15 minuta, për me folë, sa i tash komandanti i përgjithshëm i UÇK-s, Edi Rama. Ja, ja kishin quar portretit ato me uniformë, me shenjë të UÇK-s nalt. Krejt, komandant suprem i UÇK-s. Tash, s'di, s'po di as veç ka me ba, me prita, më qua, më s'peshkua, ka me mojta, për bes, ku më ronë halë, qëto gjygymat, për skaj për këqyri, herë për jashtë për këqyri, herë për këqyri gjygymat. A me pi çaj, a me nis, se me nis çojt e mos me ardhë deri Roma për me është keq, a din, se tha që më keni prit për çaj, po s'po di shka me thonë burrë. Telefoni s'pi ban, e kam shil, se ato në Beograd nuk s'pi arrëke valët atje, se ka shti atë numrin e Beogradit, ato nëse kena, këto në Shqipëni s'ky s'pi ban atje, ose me siguri i kam shil, tash, unë po ta me thirrë edhe ata në Beograd, po nuk dija serbisht, s'di qysh me, me, me thonë a është te Roma ato, a s'është, se po ta me thirrë, me thonë hajde e Romë, se gjithë ata njerëz janë tu të pritë, sa falendrimit i kanë çue, sa, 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 sa urimi, sa dhurata, sa sene, edhe mos me konë protest, për besë është pak, pak si gjynah, edhe për neve, jo veç, jo, mbështetje të fortë i ke dhanë protestës, ke ardhë, nëse me ardhë s'ke ardhë, po po tha bënë kishe ke ardhë që ashtu atë, me kallzu tjerëve që je kanë me një qesh, po s'të kanë pa gjinja. Kamerat nuk të, me siguri s'kanë rrokë, se je kanë, je kanë ti, po, në qoftë se ti s'je kanë, të paktën fotografien e ke pas ato, ato jam e sigurt se unë e pash fotografien, me, me, me shenjtu që kësë nalë. Ja, Po tash ndoshta se di qatë çelësin që ja pat dhonë atina Bregoviqe që pat ardhë në Tiranë me marrë, a ja bora, ata ka kthy, a hala e ka burrë se jeni bo pak si qesharak me qatë farë, me qatë farë çelësi, shka është puna atina. Po shnosh, shnosh, ishalla ta bjen atë çelëse për me, pak si Nëse për këta që më përcjellin po falenderoj se për me jam lodhë tu prit Edi Ramën tanë ditën mos po vjen protest e për ju kërkoj falje që kom bo këtë video qështu ratë a din ama pe të lodhnit e kam bo por lodhë sot prit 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 dhuratat i kisha në shpinë do sheja ato që kës me e çu e do fotografie do sene Këput jam, këput, këput jam tu i bajt. Po, nashta nesër mas nesër, në t'hanën me siguri e takojmë, vjen në t'hanën në Tiranë kthehet. Edhe do t'ja japim, ja. Edhe do t'ja japim edhe i çelës bile, se komandant tash i UÇK-s, një farë çelësit Kosovës kështu, jo veç komunës Prishtinë, këtë Kosovës, ai me, me çelë me mshel, Kosovën kur don ai. Se ej, bos është, ja, s'ka. Nuk ka me ta hiç, bosh hiç s'ka me ta.